Mbeturinat janë kthyer në një problem shqetësues tashmë për banorët e Durrësit. Mungesa e koshave e cila sjell si rrjedhoi hedhjen e mbeturinave në ambiente të hapura, rrezikon shëndetin e këtij komuniteti. Kjo është rruga e cila lidh lagjen 13 të plazhit me atë 14 të Shkozetit. Numri i familjeve që jetojnë në këtë zonë është i madh, por mungesa e koshave dhe mbeturinat që digjen për të mos krijuar pirgje të mëlla me plera, me rritjen e temperaturave rrezikojnë të kthehen në vatër të përhapjes së infeksioneve. A keni probleme me këto mbeturina? Këtu a mendoni që të ka ardhur momenti që të vendosen kosha për hedhjen e tyre? Vallai shumë probleme janë. Tani edhe mushkonja madhe, vapa si vapa më po. Prapa ato i ardhën i pastor një herë po dua kosha. Ato sukurë mbledhin, sukurë gjysmë skeqes me kosha, po neve kemi problem tani në verë. Pas kronikave të erë pasershme në televizionin Adrianet dhe ankesave të qytetarve, më në fund në rrugën Aziz Shkupi, pran shinave të trenit, vendoset një kosh për hedhjen e mbeturinave. Mungesa e një koshi në këtë rrugë, cila lidh lagjen 13 të plazhit me atë 14 të Shkozetit, ashtu siç e ndoqët edhe nga kronika, krijonte grumbuj me mbetje nga më të ndryshmet, mbeturina të cilat ishin kthyer në shqetësim shumë të madh për këtë komunitet. Për këmbgulja e vetë banorve, duke pasqyruar këtë problem përmes kronikave në televizionin Adrianet, bëri që sot kjo zonë të pajiset me kosha.